Dici fa com? Cilin e keni kështu të preferume na jone? Që e këna një me qef? Unë e kam unë e parë, kërë këmë një ojë Kosovë sa më ka normali. Ojë Kosovë sa më ka normali. Ato e kitë preferume edhe... Po besoj aja këmë e konë vulla jote, a? Po, aja ka konë e me parë. Po, kjo video? Kjo video është në Malishev. Sti Sovjeti ka pas ledarë që të? No. No, më besoj. Që të në Malishev. Ledarë me Lezrit Gashi. Po, ka edhe shumë video tjera që sigurisht ka me u publiku. Apo gëndojmë edhe diçka tjetër? Po, ma. Qka po dëne i tash? Qa po dëne për në ble? Dush. Tifto, më në grubet. Hajde. Hajde, po këndoni për grubetin paka, se kena shumë mërgjimtar që na shohen. Falinderit shumë, shumë falinderit. Mirë jemi krejt drejt fundit edhe sigurisht që...